Kjo është shtate, po vazhdoni që ndroni me Era Verde, tani ka ardhë koha për bisedën në studio, do të ndalemi tek krye imami i komunës e Pudijevës, i cili është Bekim Jashari, që është me neve në studio, ku do të diskutojmë tema shumë të interesante, po do të shohim një bisedë pak më ndryshe që të njoftojmë me zotin Jashari. Përshëndetje mirëmbrëma. Përshëndetje mirëmbrëma juve dhe teleshikuesve të televizionit tuaj. Faleminderit shumë që na u bashkangjitët. Kënaqësi. Tregomi pak si jeni, si po shkon vera. Mirë, po kalojmë bukur, Kosova jonë është e bukur. Kemi një ambient të bukur, një natyrë të bukur, që na ka dhuruar i madhi Zot. Dhe vera po kalon shumë bukur me njerëz tonë, sidomos tash edhe me mërgatët, mërgimtarët tonë që kanë ardhur dhe kanë ndryshuar vendindjen. Po ndalemi pak tek mërgimtarët dhe tek Pudijeva. Është mbushur me mërgimtar, ka një gjallëni? Duket në fillim pranë verës, në fillim verës ne patëm frikë se nuk do të ketë. Mi po tash po shohim që ka ndryshuar dhe është një gjallëri shumë e madhe në sheshin e bukur të Pudijevës, që mendoj që është sheshi më i bukur në Kosovë dhe komunat tona mund bëjnë gara në gjërat bukura, nuk ka asgjë të keqe. Jo pse janë Pudijevës, por vërtet sheshi është më i bukur. O, është bukur tash më duket, a gjithmonë ka qenë më i bukur. Pudijeva gjithherë është e bukur. Gjithherë është bukur. Po, madhështinë. Madhështinë një komune, një fshati, një e bën njerëzit. Po njerëzit janë të bukur. A keni ju mërgimtar familjar që jonë ardh prej jashtit? Çfarë është raporti juaj me ta? Po, ne jemi në familjen tonë jemi 12 anëtarë dhe 13, 7 janë jashtë, 6 jemi këtu. Kanë qenë vlau me tri menusin edhe me tre vajzat. Ko ke do një proporcion interesant mes... Po, ka qenë kjo që është në Gjermani, ka qenë ndruar tre javë, kurse aj që është në Amerikan dhe nuk ka qenë. Unë jam këtu. Po i ruajnë traditat? Po i ruajnë. Kemi pak, ka pak frikë që mos përkundemi për traditat, po traditat të njënë bukura. Po. Dhe nuk ka alternativë. Edhe mërgata se ndoshta është kjo risku, kur lindin fëmijët atje, pastaj gjeneratat e reja, dhe ka një ikje prej traditës, është një frikë, ja? Mendoj që tash e tutje mund ta kemi këtë frikë, sepse deri më tash kemi atë gjeneratën që ka dhe luftës, që themi, deri për ullën e luftës, tash në për ullën e pas luftës, të gjeneratat të... Përndem në kam pas dëshirë gjithmonë dhe këtu shvëzaj rasin në studio të juaja që komunave të da që bëjë ftesë dhirja, po që ja propozim që verës të organizojnë sa më shumë takime me fëmijët e mërgatës që vinë në pushime. Socializohen, dhe më është rëndësishme të bëjnë takime me nëzënsit me fëmijët tanë që vinë nga diaspora, nga mërgata në Kosovë, në shkollat e komunës që të organizojnë kurse intenzive me ta, sidomos në gjuhën shqipe, historinë e kombit tonë, dhe gjëra tjera. Po. Vera që fare... Po, më falj, vazhdo. Vazhdo, të lutë. Jo, të lutë. Unë veçdeshta, mi pyt me qenë si ju jeni fetar, jeni në krye imam në Pudijev, familjarët mërgimtarë që keni atje, a jonë edhe ata fetar kështu, apo... Po, ko dalim, tash, disa është fashin fetarizmin, bëjnë fetarizmin të dukur. Po. Të jesh fetar në nënkuptën të kesh diçka në brendi të padukshme. Qëka do të të padukshme? E padukshme është diçka brendin e njeriu që e shërë vetëm kryusi. Nuk e shuhin njerëzit, nuk e shuhin me leket, dhe nuk mund të aprish djalli malkuar. Qëka është aja që brenda është besimin Zotit. Dhe është besimin atë që Zotit thret. Që ne brendia të ndryshoj dhe të reflektoj tek të tjeret në bashkëpunimin të në mardhen të në me njerëz. Me familjar, me shok, me miq. Unë me ju, ju me mu dhe kështu është ndërtu në raportet bukura. Dhe kjo është besimi cilin e ndryqën jetën. Pra ndaj besimtari jemi, dhe kujem besimit islam, si kur shumit e popullit e Kosovës, dhe përse ne jemi shqiptarë dhe qëfar dhe besimi që kanë shqiptarët, ne jemi vlazër. Po, vera e dim që vërësh mërkimtarëve karakterizot edhe me dasma, me hajnë të ndryshme familjare, cili është nështë ta mendimi juaj sa i përket këtëre organizimeve? Po personalisht nëse më pyet mua, unë do të bëja dasmat trafërsisht si kur në periullën e para luftës, kur i bëdhëm dasmat në për shtëpi tona, me vetura, me ashtu dhe kështu, dhe ka qenë e bukur, por tash përzgjedhja njerëzve është kjo që e kam përzgjedhë. Dhe kjo është e bukur, por për mua do ishte më e bukur sepse ne kemi kujtime më të bukra të kaluar. Po natë kaluarën kur burra dhe gratë janë da? Po, jenë do. Po, nuk është qështja me elemente fetare jenë do, apo jenë do. Ka qenë zakon, tradite shqiptarve, burat atje, ka muzik me sharkia, me qiftelia, u kanë kënduë figurave të matë këmbit, herojve, mësuzve, intelektualve. Po, kështë e gratë, ka në rrënët e veta, punët e veta, kështë që... Nuk është qështja me elemente fetare, si disa mund ta
komentojnë se e lejon apo se lejon feja. Tash, për shembull, dasmat janë, po i shohim çfarë janë. Unë hiq më lakse mbrëm, isha në një aheng, edhe pra mbrëm, po thuj se qytetarët po të jevës më ftojnë shumë, dhe unë marrë pjesë aty, që besa kur kondën një këngë bukur, edhe mund t'i bashkuam këngëtarit, nuk ka problem, si për shembull mbrëm, i bashkuva këngëtarit me këngën Liria ka emër. Aso dita. Keni këndu? Aso dita, po pak, po. Aso patet mundësia. Po, sa dita. Edhe këngë ti, po i di. Dëgjoj, këngë të folklorike, i dëgjoj gjitha. Edhe keni valzu? Nuk jam një si valzimi. Dy gjera nuk i nja. Në këtë jetë, dy gjera nuk i nja. Ka shumë gjera që si nja, po për vëllën e dy kryesore. Nuk e nja notin, nuk di notë, edhe nuk e di valzimin. Por me gjitha, turmës për shkak të respekt në e familjes, mund t'i bashkuhem për pak sekunda, apo për pak minuta. Një pytje ma konkrete, me qenë se diskutuat shumë kjo qështja, do me thonë fen islame, që dasmat janë haram, a jo, qka është ndoshta mendimi juaj? Martesa, në dispozita në islam e martesës është halal, e lejuar. Martesa është e lejuar. Dhe po t'ishte dasma haram, ne është gjelartë më spore si shumë martu. Po, po thuj se gjithë shumisa imamve që jemi është gjelarve të Kosovës, janë të martuam. Po, po që është tradita të shse... Mëse kemë ndimin të forma, të qasë. Jo, po mendojim, ndoshta është gjelarve të kanë një adet tjetër, një qasë, një tradit ndryshe. Jo, po ndoshta një qasë e kërshi manifestimit, a? Të ceremonisë, së pëtisit të. Unë personalisht, unë zakonisht të referohem vetës, unë si e mendoj. Andaj, këtë kur them si e mendoj, në Kosovë kemi nevoj me krijuar kuadrë, njerëz, mendësi, mentalitet, që respektën ato që thët unë kështu mendoj. Sepse, mendim jytë për mu nuk jam unë dhe në siltas. Respektohet mendimi, a individuali gjithë se cilit prejnë? Mendimi është që ne përshamë bojmë dasmat, dhe dasmat e ne kush janë tëftuar në dasmat. Përshamë, kush janë tëftuar? Vlazilaku, farefisi, dajët, halat, tezet, djemë të ty në menuse, nipas të nipat, a kështu. Po, mendoni që është keq interpretuar kjo haram, po themi kështu në shumicën rasteve kur përdoret, apo jo? Po, ndërsa ju po thoni forma, se si, tash, nëse kemi një dasëm, nëse flasim për si dasëm, dasma në parim dispozita e soja është lejuar. Martesa është lejuar, zotë e ka lejuar, që kërkohet tjetë pëlqimi dy palve, dy familjeve, dhe kjo është diçka një rregull i bukur. Prandaj, por ajo që disa mund të amendojnë se forma se si bëhet, nëse tash në themi ka poservohet alkohol. Shikoni, ne nuk mund të themi që alkoholi është i lejuar, sepse ka citat kuranor prerazi që ndalën. Në Kuran është ndaluar alkoholi. Tash, ne mund të flasim për pijen e cila servohet. Mirë po, me gjithatë, unë nuk kam të drejten që të ndërhy të tjerve se si e bëjnë organizimin në shpit vetë. Nuk kam drejtë. Por kam të drejtën të them që në tavolinën time të kem diçka tjetër. Por me gjithat nuk më ka rastis ende të marrë pjesë që më kanë servu, që kanë servu, nuk më ka rastis mu. Që ka mendoni për këto martesa, ndoshta mes feve të ndryshme? Martesa mes feve të ndryshme? Shkojnë, dash të ne shqiptarët është diçka bukur, për shamë nëse krasujmë ne shqiptarët kombin të në bje fjolla me bushnjakët. Martesa e shqiptarë, vajzave tona, femrave tona nuk kanë duhet një histori me bifjallën e sërbë. Dhe ajo ka posat, nuk ka posat ndërsha, dhe qëndrimin fetor, po, po, mi për më shumë... Ma shumë që është e nacionalitetit? Nacionalitetit dhe ju ne dim gjithë që atë pushtimin që kemi pas për i tyre, pasaj është ajo armitsia që ka qenë, dhe ne nuk e kemi krijuar armitsin, e kanë krijuar ata, ndaj neve, sepse kanë synuar të ka të una. Por me gjatë kjo është temë tjetër, është temë politike, por është temë shumë rëndësishme. Ne me gjatë duham që ndërtojmë raportin me këtë burë. Po kjo dhe tolerancë fetare nuk është mungon tek ne kur është puna dhe martesa, për shambull, tek një i besimit katolik dhe një i besimit islam në këtë rast që të kurorzojnë lidhjen e tyre me martesë? Në mendoj që këtë çështje, nuk jam i thori aso që t'ju ndërhyjnë, por personalisht, nëse më pyet, si studius i fesë, nëse më pyet, tash, kjo po bëhet ti, mendoj, e panevojshme. Pse po thëmë panevojshme? Në bazë të statistikave në Kosovë, mbi 90% e shqiptarëve, një shqiptarëve të Kosovës, takojnë besimit islam. Por dallim prej Shqipërisë andaj Drinit, po flasim për Shqipërinë andaj Drinit dhe Shqipërinë këndaj Drinit. Mendoj që nuk ndodhin të rastin, nuk kanë ndodhë, s'kom dëgju që kanë ndodhë.
Okay. Kjo është. Mesa mundesh me mendue se po i shmangem pyetjes, por jo. Nga studimet e mia. Gjithsesi një përgjigje na dhat, a, se po i diskutojmë me këto ndoshta që ndërjetë sociale janë shumë pranishma, se si çështje diskutimi dhe kanë ardhur në marrë dhe kohë tjetër. Unë duhet t'jap një mesazh, kështu që nuk guxojmë ne të hapim, po them, tema. Tema do të më hap temat. Mhm. Ne do të më hap temat. Dhe unë nuk muj me zgjedh çka ti më pyet. Unë në atë moment që unë të zgjedh ty çka ti më pyet, atëherë unë pa gatë shumë orë në studio. Dhe nuk i kam vendin këtu. Po. A dhe ndërhyjnë në punën time, po çfarë mundesh me zgjedhësh përgjigje? Unë as pak as kam as kemi koordinuar për pyetjet. Shumë e vërtetë. Kështu çdo gjë që ka të bëjë pyetje, sepse duhet jetojmë pa komplekse, pa paragjykime, ato që e dimë e themi, çka nuk e dimë nuk e themi, edhe duhet me fol kur duhet e kur na tek. Është një mesazh. Gjërat janë bukura pastaj. Na bëhet çevi sepse është një mesazh shumë i mirë alesh, sepse po jetojmë një kohë ku paragjykimi është shumë prezant, a? Paragjykimi është shumë prezant, edhe ndërhyrja në punët e tjerëve. Fatkeqësisht. Janë këto ligjëratat që ju i bëni zakonisht me trenin që largohet paragjykimi, që largohet ndoshta mendja dhe çasja e keqe ndaj personave të tjerë. Po normalisht, se ne nuk kemi, jemi në kohën kur duhet mendësinë trashëguar ta reformulojmë. Mendësinë trashëguar duhet ta reformulojmë, konform aktualitetit. Tash, për shembull, çështje që janë sekundare të fesë, nëse më lejon pak... Po, pa tjetër. Në çështjet e fesë, për shembull, çështja e besimit. Besimit është çështje generale, nuk është çështje historike. Çështja bie fjala e raportet shoqënore bie fjala të njerëzve në kohën e Hazreti Muhamedit alayhis salam, janë çështje të kontekstit historik. Prej tyre nuk mund të nxjerrim ne dispozita, por ne nxjerrim mësime. Pra, feja ka kontekstin e kam thonë në shumë media tjera, kontekstin gjeneral dhe ato historik. Dhe çka po bëjmë ne nga njëherë në disa raste, me dashje, pa dashje, me qëllim, pa qëllim, po i bëjmë këtë në vend. Ju, konteksti historik i takon historisë. Për shembull, kjo në Kur'an shumë citate që janë i flasin për një kontekst historik. Për shembull, kemi një kapitull në Kur'an që flet për një person me emrin Ebu Leheb. Ai që është kapitull, kapitulli i Mesed, dhe në atë kapitull flitet për një njeri. Kurani tregon, Kurani fisnik tregon mallkimin që Zoti ka bërë atij sikur një njeri zullumçor dhe jashtëzakonisht i padrejtë. Flet për të në atë kontekst. Dhe pra teksti mbetet. Betet, por ne çfarë duhet bëjmë? Duhet të marrim përfitimin. Çfarë do të marrim përfitimin? Mos më qenë zullumçor. Mos më qenë pa drejt, mos më marr përgojë, mos më shpif, mos më përgoju, mos më paragjyku, mos më ndërhyj në çështje familjare të njerëzve, të jetës së tyre, të ndërtimit se si ata e shohin jetën. Unë se si e shoh jetën me nuksën time, fëmijën e mi, çështja ime, jo jotja. Po. Përderisa unë nuk e sinoj rendin. Përderisa nuk e sinoj rendin, përderisa nuk sinoj sigurinë. Ndërtimi i jetës është imi. Dhe për këtë arsye sot kemi një Kosovë që më pyetën në fillim, si po kalon verën shumë e bukur, sepse populli hyn rinia jon 33 tona, po zhvillohet dhe sot kemi nevojë për me guxue. Çka do të më guxue? Me guxue më thon mendimin ndryshe ti prej meje, më thon nuk pajtohem me ty. Por jo pse nuk pajtohesh me mua nga frika se un po bëj popularitet më shumë se ti, sepse këtu po luftohet nganjëherë për popularitet. Unë tash më të moj dersh ty, që thon, më thon po të moj dersh deri në mëngjes. Apo me flet. Apo me flet me çeropa apo çeropa, po nuk e them fetore, kjo është bile, kjo është nënvlerësim i fesë, edhe shtollje me fen. Sepse është natyrshmëri e njeriu. Me pi ujë, me hëngër bukë. Po përmendet detyrën e pushimit, realisht që çfarë diskutohet shumë, edhe tek njerëzit është temë fetare është deti, janë pushimet. Po çka lejohet, çka s'lejohet ndoshta tek kjo? Po ajo çështje e imja, çka më lejohet mua çështje e imja. Domethënë që çështje personale individuale tek gjithë secili, a? Po shikoj tash, unë nëse shkoj tash jemi kështu. Se nëse unë shkoj me gruan time, me vajzën time. Po. Në deti. Është çështje e jona që shkoj, no. Nuk është çështje jote. Okej. S'po drejtohem juve kështu. Po, personale. Dhe ana sjelltas. Rregull. Është çështje e imja. Tash unë nuk shkoj të bëj gjëra që feja e ka ndalu. Jo atje se Zoti është edhe këtë studio ku jemi, Zoti është gjokun. Me dijen e ti, me madhërin e ti, a nda shë. Prandaj, është të rëndësishme njëri me qenë vetja ti me qenë ndërtuam. Po, me pak jo është gjedje që se cilit si shkon pushime dhe si organizon dhe shtamë njërën e... Po, mi po, ne tash me hytash në të tema, e aj që shkon detit, unë nuk mu i them ty mos shkon detit, se nëse të them shkon detit ti, mos shkon detit. Dhe nëse të dimë mua... Po, është hipokrizinë se them mos shkoj, unë shkoj. Ka prej atyre ndërta që thonë edhe në shtadhe publikisht, a? Po, unë, të më drejten, unë si bekim, përshka si qytetar i këti vendi. Si bekim, unë shumë i lezoj, më thonë shumë është, po thëmë lezoj, përpichem. Lezoj, interesun edhe, ju sugjeroj trive dhe treja, fushën e shkencës. Dijes, arsimit, zhvillimit, ndërtimit personalitetit.
Po. A di sa bukur është kur një vajzë juna, ha, ka shënuar rezultate edhe progres, edhe ngrit krenarinë e kombit në një fushë caktuar me ambushën, muzikë, sport, gjithçka. Cilën dush përmendë? Nuk ka. A di sa bukur kjo? Një vajzë juna 15 vjeçore, një vajzë që flet 3-4 gjuhë. Po, pastaj edhe muzika temë diskutuar, ashtu që po na bëhet çefi që dhat një përgjigje që zgjedhje individuale që secili është, se si se ndoshta, a? Po, çka, nëse ne te muzika, për shkak, nëse po mos më dal prej temës, më shoh s'po dal prej temës. Jo, nuk po dal prej temës, jemi në minuta të fundit, por jo. Në Kur'an thuhet shumë qartë. Ai te Kur'an thotë: "Wamin an-nasi may yashtari lahwa al-hadith li yudilla an sabilillah." E citova ajetin në respekt ndaj Kur'anit origjinal. Mm-hmm. Ka njerëz që mirën me tregime boshe. Po. Me tregime, çka nuk kupton tregime boshe? Dikush gjykon gjithë ditën ngjarjen. Dikush gjithë ditën e ke pa thanjoni, boni një aksident ndodhi para shtëpisë sime, unë e posh me sy, fshinjet nuk e pon, kurse tër ditën të tjerët e komentuan gjarën pe po. Pra, rëfimet boshe, që ka në kuptojnë rëfimet boshe? Unë nuk jam shumë, me një lojtë muzikës nuk jam me knashën kështë. Sepse... Cilin është? Po, po terminologi, termet muzikëse, islami e luftën tekstin që nëzit në amoralitet, po. Që nëzit në jo dashni, që nëzit në situata, që ka plët muzika që mu së më pëlqenë. Dhunë, vrasje, substanca narkotike. Bile, ka shumë muzika, janë shumë, sinqerisht po them, shumë tekste palide. Ka qenë diskutuar. Nuk e di kush e shkruan ato, kush e shkruan. Janë tekste shumë palide. Po, rrëfimet, tregimet, boshet, thota, me paragjykime, me elemente që nuk e zhvillojnë shoqërinë. Unë e ti mund flasim tash çysh ka qenë jeta para 2000 vjetë dhe ju referohemi historianëve. Po, çka na duhet sot? Kurse bota ka shënuar një progres hatash dhe po lëviz. Po, një kohë mbështim madh nga numri i djemve dhe vajzave që shënojnë të arritura, jo nga numri banor. Po, ne po ndalim tani tek një temë shumë e diskutuar, tek një aktualitet realisht për një sulm që ka ndodhur në komunën Podieves të një hoxhe. Realisht nuk e di sa e keni parë dhe sa e informuar, po na intereson me ti ndoshta për gjendjen shëndetësore të tij, nëse keni ndonjë informacion ose ndonjë mesazh ose ndonjë përgjigje rreth këtyre sulmeve të tilla, të cilat pikë së pari, unë kam thonë që çështja e sulmit është një sulm qyçar, është një sulm tenzar, me që ka elemente të një akti të rrezikshëm. Por ne nuk e dimë kush ka sulmu. Ne po flasim për sulmin si sulm. Po, si akt. Ne nga kultura juaj, nga mësimet edhe të Kuranit, edhe të profetit Muhammed, edhe mësimet e dietarëve të Islam, na kanë mësuar që gjithmonë me fol njerëzit kompetent. Ne nuk udhëzojmë targetu dike për këtë. Sulmi kanë duhet, gjendja e momit duket nga jo që kemi informata, është më stabile, por lutemi që këtu në gjarët mos ndodhin më. Askund, sepse këtu në Kosovë kanë duhet, është në duket rasti tret nga jo që di, që së janë sulmuar tre imam, në periudën e pas luftës, imam Osman Musliu, imam profesor doktor Gjabir Hamiti, tash kjo në Podujev, por ne duham që të themi dhe të sigurojmë njerëzit që ne do t'japim kontributin tënë që këto gjërat të mos në ndodhin. Po. Ne ju falenderoj shumë, kishim realisht shumë tema, kishim ndoshta edhe shumë pyetje tjera që kishim shumë të bëjmë, po do t'i bëjmë një rast tjetër, do t'i bëjmë një moment tjetër sepse i bëjmë sepse unë jam i thotë që në herën tjetër të flasim pak për sportin. Andaj jeni shumë bashkëpunues, a? Flasim për sportin, të flasim për kombëtarën Kuçezi dhe për një se jo, për një ekip të madh, mos e harroni, kam dëshirë tash më shumë televizionin tuaj, një ekip shumë të madh që quhet Chelsea. Okej, kështu që si jam marrë në Podieve, më jam vizitu Podieve bashkë me njerëzit. Mirësohemi çdo kohë. Kështu që zonja shani ju falenderoj shumë. Edhe punë të mbar. Paqet një vesh sa më të lehtë. Faleminderit shumë. E bashkë me këtë bisedë në studio ndaj Imelda, i themi natën e mirë, po e përfundojmë këtë emisionin për sot. Faleminderit shumë që qëndruat me ne, e shihemi nesër në po të njëjtin orar. Tong tong, juve qëndroni me presingun pas pak.